Tërmet 4.7 ball lëkunden ndërtesat në New York. Një tërmet ka goditur shtetin Amerikan New Jersey duke lëkundur ndërtesat në New York City dhe zonat përreth. Shërbimi gjeologjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës thasi piqendra e tërmetit ka qenë me magnitud 4.7, ishte 7 km në verilindje të stacionit White House, New Jersey.